Dalin fotot, shikoni si duke i grita Duma në dasmën e Smotrës. Mbrëmjen e së dielës, opozita zhvilloi protestën e radhës përpara godinës së kryeministrisë. Teksa zhvilloi kjo protestë, 50 metra më larg në një hotel pranë kryeministrisë, martohej motra ish-deputetes së Partisë Demokratike Grida Dumës. Dhe ndërsa opozita e bashkuar kishte mbledhur 10 qytetar për të protestuar në protestën kombëtare në vend, në hotelin pranë kryeministrisë kishte plasur Aengu. E ditur bën mbrëm se u martua Grejs Duma me Alirion Lirin dhe dasma pati 200 të ftuar. Motra e Gridës ka studiuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dasmën vendosi ta bënte në Shqipëri. Sipas një foto që po qarkullon, Grida Duma shfaqet e veshur me një fustan të zi tepër elegant që i nxjerr në pa dekolten.